Me mbrëma, miq, shok, dashamirës. Po fillojmë këtë bashkëbisedimin e parë, mbasi isha fuqata zyrtare. Dje ka qenë data 25, u hapë zyrtarisht fuqata elektorale e Shqipërisë. Si të gjithë edhe unë, kam bënë kandidaturën time këtu në Tiranë, jam numri 13. Brenda listës opozitare që quhet PD, viza në ky është zyrtarisht ai emri i bashkimit tonë opozitar, me numrin 9 në krahun e majt, domethënë fletës votimit, në krahun e djathtë janë kandidatët, dhe unë jam numri 13 brenda listës Tiranës. E them këtë për informacion, sepse gjykoj që nga sot e tutje kemi nevoj, po kemi edhe drejtën ligjore, ta themi, deri dje nuk kemi përmendur këtë punë. Kjo është, me që fushata u hapë zyrtarisht dje. Dhe me thëmë të drejtën që nga dje, për qënë sinqert, ne kemi ditë që bëjmë fushatë. Dikush tjetër mënyrë liqme, pa liqme, pa kërënsi, ka muaj që bëjmë fushatë, por unë gjykoj që nga dje, nga mbrëmë, kemi filluar fushatën zyrtare dhe shikoj një ndryshim. Në i farë mënyrë, shikoj që aji mitingu, spontani djeshëm, mi mirë, i kejtë dikush mund të kejtë ankimimet e veta, mund të ishë organizuar dhe më mirë, ka prodhuar një loj entuziasmit të cilin deri pa mbrëm nuk e kishë. Edhe sot kam lëvizur në për qytet, në për Tiranë, edhe në periferit e Tiranës dhe në për fshatra e Tiranës, në Bërgjit, në Kasharë, edhe shikoj që ka një ndryshim, jo thjesht për e mitingën të mbrëmës, për një mi arsye, por shikoj që me gjithmonë fushata ka marrë një vrull dhe njerëzit kanë filluar të ndërgjësojnë që punët duhet të ndryshojnë për Shqipërinë. Sigurisht që nuk ndryshojnë shumë mënyrë automatike, me që u bënd 8 vjetë që janë palja tjetër. Në takon neve, që kemi marrë përsi për këtë punë, tja shpjegojmë përse duhet ndryshojnë, që kush do t'jetë ndryshimi, sa do t'jetë ndryshimi, a është ndryshimi real vetë vetë, apo është ndryshim thjesht pushteti. Kjo është detyra jonë që qytetarët të shkojnë, të votojnë, si të thush, të qetë që me gjithmonë përbëjnë, si të thush, diçka që i shërben atyre, familjeve tyre, Shqipërisë, edhe të, dhe me thëmë, me gjithmonë të bëjt i ndjeshëm ajo që ne mendojmë që mund të bëjt për Shqipërinë, jo së të bëjt në mrekullia, por themi që kemi nevojt të bëjmë një ndryshim rrënjësor dhe të i përmisojmë situatët që jemi sot. Kjo të shi nuk varet thjesht as nga një person që është kryetari i partisë, as nga një grup deputetësh, kjo varet nga mënyra se si një masë madhe qytetarës, shumica e qytetarëve të Shqipërisë, do të paktën 50-60% do të votojnë. Ndryshim real nuk ka. Ide të mira, dëshira të mira, propozime për bërë punë të mira ka pas gjithmonë. Por në qofë se mungon, vullneti popullor, vota popullore, këto mbeten vetëm dëshira të mira dhe zemë të epë. Unë them që shqiptari i mençur, jo i ditur i dynjas, e ka kuptuar që në 8 vjetë punët për Shqipërinë ka ndryshuar shumë pak, dhe ajo pak që ka ndryshuar shpesherë ka ndryshuar në mënyrë negative. Dhe në qofë se duham ta rifillojmë edhe njëherë, në një farë mënyrë, të lëvizim për para, të jafrojmë i Europës, bëjmë një ekonomi më të mirë, bëjmë një shtetë më të qetë, kur tha më të qetë që të mos kemi këtë dhunë, të vrasje, dreqit, dhe dhunën verbale, dhe dhunën administrative, duhet ndryshojnë. Dhe ndryshimi fillon nga jo që është kërësore, nga ndryshimi i qeverisë. Ndryshimet e tjera, janë të natyres, ku e di unë, kulturale, dhe duhet në vite. Qofse nuk ndryshojmë këtë qeverisën, qofse nuk ndryshojmë këtë kryeministrë, të gjitha gjërat janë minimale pastaj. Prandaj unë do juftoja të votojmë një herë në radhë parë, e dyta të votojmë për ndryshimin, e treta brenda këtij ndryshimi, me që këtë rallë ka edhe një situatë, domethënë zgjedhore, një situatë emulacioni, hajde zgjedhim edhe ato njerëz që juve ju duhen më të mirë brenda listave që janë. Po flas po marrë tash listën opozitare ose të tjerët mund të bëjnë
të njëjtin gjë për listat e veta. Pa e përsëris dhe i herë, unë jam numri 13, nuk e bëjmë këtë punë, do vazhdojmë pa e përsërisim se do isha hipokrit, qofse nuk do të thoja që, do me thënë, ne komunikojmë, po komunikojmë për fushatët elektorale në ratë të parë. Edhe unë do të doja, me që nuk jam pjesë e strukturave të mëdhaja, politike e partive të mëdhaja, do doja edhe ndihmën e juaj, si qytetarë. Kush do të kontribuojë? Kontribut moral, absolutisht gjë tjetër. Domethënë, kush do të kontribuojë? Mbeli vota, të mbështesi. Numrin 13, Dashamir Shehi, këto, unë po i jap numrat e telefonit, zyrat i kemi pranë shkollës së 11 janari për ato që janë më të vjetër, shkollës së Edit Durham për ato që janë më të ri. Domethënë numri i telefonit është 0 68 60 14 414, por mund t'ju japim dhe informacione tjera. E-maili është shehi.dashamir@yahoo.com, por me gjithë dhe bësh faqja ime internetit, do t'i gjeni të gjithë informacione. Do kisha nevoj për kontributin e juaj, sepse nuk është kontribut thjesht, sidomos të rinis, thjesht, dhe me thëmë, nevojë fizike, ndihmë praktike, por është njëkohësisht mbështetje morale. Çfarë janë me mira njerëz që të votojnë? Janë mbështetësit e tuaj, janë një, si thosh, justifikimi moral që po bën diçka të vlefshme, po bën diçka të mirë për shoqërinë, për ambientin politik, për të ardhmen e vendit. Prandaj, fal Zotit tani i kemi këto mjet e komunikimi, do t'ju ftoja të kontriboni ato që e ndjejnë. Sigurisht dikush tjetër është për një kandidat tjetër. Në fund të fundit të gjithë bashkë duhet jemi për ndryshimin e madh, se kjo është e rëndësishme. Diri që nuk ka një ndryshim, nuk ka një fitore forcave opozitare, fitoria e vetme individuale është e pamjaftueshme për dhënë drejtësi politike, për dhënë kënaqësi politike, për të justifikuar sforcimin, dhe me thënë e shumë e shumë viteve. Prandaj, të votojmë gjithë, votojmë për forcat e opozitës, pastaj brenda kësaj, palë zotit, kjo liqë ka hap një dritare të vogël për të votuar dhe për ato që besojmë ne që janë burra më të mirë brenda kësaj liste. Për Tiranën janë 30 e sa vetë, për diku tjetër, për qarqe e tjera janë më pak, po që rësika, ky është sistemi jonë, e kemi pranuar. Unë gjykoj që është pak më i mirë se sa herët e tjera. Nuk është aty ku duhet ishte, por si të qoftë është më i mirë se herët e tjera. Çfarë do diskutojmë bashkë, çfarë do komunikojmë bashkë, sepse deri tani ky që një informacion puro elektoral. Unë gjykoj që bashkë në përmjet të tyre transmitime direkte, që unë besoj nga këtu deri ditë në zgjedhje do bëjmë një 10-15, do flasim për ato që janë temat më të mëdhaja që kemi përpara në fushatë. Jo temat e përgjithshme, programi i kësaj të asaj që shpeshherë nuk është se janë të zorshme, po shpeshherë janë që këtu në një farë mënyrë një lloj programi elektoral, po një komunikim direkt, më praktik, më esencial, më njerëzor. Unë do thoja që kemi përballë disa tema të cilat njerëzit kanë nevojë të debatojnë. Unë nuk marr përsipër zgjidhjen e tyre. Unë nuk marr përsipër që jam pa dyshim propozimi im më i mirë i mundshëm. Por unë them që kemi akoma hapësirë, mundësi për të diskutuar. Kemi mundësi të propozojmë gjërat cilat mund të jenë zgjidhja e të nesërme, kur kjo opozitë që sot të vijë në pushtet. Dhe po i marrë me radhë. Çfarë kemi probleme sot më të mëdha? Sigurisht që problemi ekonomik është më i madh. A mund zgjerojmë punën për Shqipërinë? Që me mirë atëri që po hikin jashtë punojnë këtu. A mund të ulim taksat për Shqipërinë, që me mira bizneset cilët rënohen sot, jo thjesht në për taksat e rënda e të mëdhaja, se kjo do ishe gjysë më të keqës, për dhe një sistem korruptiv taksimi, ku ti detyrohesh bashkë me taksidarën e shtetit, ndajmë parat, vjedhim shtetin bashkë, ti shpëtojmë taksave, dhe me thëmë, njëkohësisht të paguajmë para dhe të bëhemi dhe të këqijim me veten, me shtetin dhe të jemi gjithmonë nën presionin e frikës që po bëjmë diçka të paligjshme.
edhe kjo është një temë të cilët kam qef dhe do të diskutojmë në ditët e ardhshme. Të diskutojmë për çështjen, ku e di unë, sidomos për qytetet kryesore, Tirana, për një pjesë komuniteteve janë të domosdoshme çështja e pronave. A zgjidhen çështjet e pronave mbas ka një vite? A është e mundur të zgjidhim gjithë këto probleme që kemi? A kemi shpresë që realisht do kthehen atyre që si janë kthyer ose mbrëmja sistemit pronave ka shumë variante. Ka ato që s'kanë marrë kur gjë, ka ato që kanë marrë diçka. Ka dhe prej tyre që kanë marrë edhe më tepër, se sa i takon ose janë treguar më çka. Unë them që me ligje të ndryshme, të reja nga këto që janë sot, mund të rikuperohet një pjesë e pronave, një pjesë e madhe pjesë. Mund të rivendoset në vend një pjesë e padrejtësive që janë bërë gjatë gjithë këtyre viteve. Unë nuk them që mund të kthehemi absolutisht ke prona e vjetër, pas ka që vjetë gabimesh edhe shpërdorimesh në këtë fushë. Por që të themi, si që deklaruan sot funksionarët dje e Partisë Socialiste, që s'është e mundur, që s'ka mundësi kompensimi, as financiar, as fizik, unë them që kjo është një gënjeshtër e madhe, për të justifikuar vjedhjen e madhe që është bërë pronës. Unë them që ka absolutisht mundësi të kompensohemi dhe fizikisht, do mjaftoni bëm që ndryshojmë disa ligje, që një pjesë e pronave që janë shpërndarë financiare, fatura mund të zvoglohet, mund të bëhet plotësisht e përballueshme. Si mund të bëhet e përballueshme? Jo në një vit, jo në dy vjet. Kam pas shpesh herë nga këto entuziastë e pronave, këto që bëjnë zhurmë, që duan ta kthejnë, shumicën e rastëve kanë qenë përfituesit e vetëm të tyre. Unë këtu 20 vjet përpara i kam thënë që pronat nuk mund të kompensohen në një vit e dy vjet. Sigurt më kishin dëgjuar, në atë kohë ndoshta sot do kishin mbaruar një pjesë e kompensimit. Por unë them në një periudhë afatgjate, sigurisht në një afat relativisht arsyeshëm, kompensimi i pronave mund të bëhet edhe nga ana financiare. Pse? Sigurisht që do t'i humbim pronat, se disa ankohen, po ne po vdesim, do vdesim, po ato që ishin para nesër, na nuk vdiqin ato prindërit tonë pa pronave. Por ama, e drejta e pronës nuk i humbi atyre, në një shtetë ligjor do të vazhdojnë të qëndrojnë. Kështu që edhe unë gjykoj që edhe ne, po të kemi durimin, kuptohet, pronën të fund fojtë dhe trashikojnë disa prej trashikimtarëve të, jo disa, po ato që janë të vishëm. Kështu që unë nuk jam, se për them, jam entuziaste për këtë punë, por gjykoj në mënyrë të arsyshme, dhe me thënë, kam akoma shpresë, kam besim që me ligje të mira, me dëshirë, me vullnet politik, shumë e shumë nga këto çështje mund të zgjidhen. Edhe e pronave që duket e pa mundur. Të njëjtën gjë do të diskutojmë bashkë edhe për temat e arsimit, pse kemi folë për arsimin kaq e vjetë dhe arsimi është ky që është i Shqipërisë. Do flasim dhe për një lloj arsimi që është tepër i shpenzueshëm, që i kushton familjeve shqiptare, se treqëregu i familjeve shqiptare që kanë dëshirën për t'i qohë fëmijë të studionë për argjën milionat. Jash, pse po i argjojmë? Po i argjojmë pra se universitetet tonë, a nivelli arsimit tonë, është i tillë, sa që nuk na jep besim që fëmijët tonë mund përballojnë jetën e ardhshme brenda një sistemi europian me një arsim kaq të dobët. Të njëjtën gjë për shëndetësi. Jemi sot vendi që në raport zyrtarisht harxojmë pak për shëndetësinë, realisht harxojmë më shumë se kombet tjera. Se harxojmë 3 herë. Harxojmë për shëndetësinë që është publike duke na marr taksat. Harxojmë për shëndetësinë të cilën e quajmë publike, po që e paguajmë privatisht dhe e dimë gjithë që paguajmë edhe atje ke spitali i shtetit edhe ke laboratori i shtetit. Dhe harxojmë njëkohësisht edhe për shëndetësinë që është private, që është super e shtrenjtë për Shqipërinë, e cila nuk mbështetet fare nga sigurimet shëndetësore. Pavarësisht se një me mira shqiptar paguajnë për kontribute për shëndetësinë, praktikisht nuk përfitojnë asgjë, as nga i publiku, as nga ky privat. Unë them që ka ardhita, sidomos në frymën e pandemisë, duke e parë se si doli zbuluar shëndetësia shqiptare, ta rishikojmë gjithë sistemin edhe njëherë nga e para. Do me thënë, kemi për para tema shumë të mëdhaja, unë do doja të bisedonim bashkë.
Ta thash, pa pas pretendimin që i zgjidh, kam bje në kapitale, por që mund bën objekt diskutimit të cilës t'i japin një konsistencë reale fushatës, mos mbedemi në nivellet e propagandës, të gjërave që nuk mund bëdhë dhe të gjërave cilët nuk i kuptojnë qytetarët. Kështu që unë nga kjo dritarja ime e vogël këtu, do t'ju propozoja aq pak sa di, do kërkoja shkëmbimin me idejët e juja, me pyetjet e juja, edhe them që ndoshta deri me datë 25 prill, do kemi bindur një pjesë qytetarëve, që ajo që na pret përpara është një detyrë shumë e madhe, po është e vetmja mënyrë për të ndryshuar këtë situatë që jemi sot. Unë dhe njëherë ju falenderoj për këtë, do bashkëbisedojmë ditët që vinë, edhe njëherë ju kërkoj ndihmën dhe mbështetjen. Domethënë për fushatën e opozitës përgjithësi dhe timen personale, kush ka dëshirë, po ja kujtoj edhe njëherë, jam numri 13 në listën opozitare të qargut Tiranës. Besoj që i meritoj votat e juaja. Nuk them që jam më i miri i dynjas, por pse jam një njerëz që kam dhënë një kontribut pozitiv për shumë e shumë vite. Ju falenderoj edhe një herë. Edhe natën e mirë dhe mirë u takofshim në ditët e tjera për diskutuar për problematikat që na presin përpara. Natën e mirë.